Vështrojmë të heshtun dhe vezullojmë në largësinë e natës kozmike indiferent. Lule Sajsa sjell dëshmitë të mbijetuarve të kampit të Tepelenës. Histori të vërteta, gati të pabesueshme, një kalvari gjatë vuajtjesh dhe gjurmë plagësh që mbart historia jonë shqiptare. Shfaqja u shfaq në amfiteatrin antik të Durrësit për dy net, duke rëngjetur publikun me histori të vërteta të grave fëmijëve që vuajtën e vdiqën në internim nga keqtrajtimet. Dëshmitë të shkëputura nga zërat e kujtesës, si dhe bazuar e frymëzuar nga shkrimet e Agron Tukës, Lek Pervizit, Fatbardha, Saracit Mulleti dhe Kastrio Dervishi, të pregatitura nga Endri Çela. Rëfimet erdhën të interpretuara nga aktoria Raimonda Bulku, Adriana Tolka dhe Valentina Myrteveli. Lule Sajza u realizua nga kompozitor Rafael Marinaj, skenografi Beqo Nanaj, me kostumograf Sotir Kara, videomontaj Mario Cani dhe dritçim të Taulant Kotori. Teatri eksperimental Kujtim Spahivogli mundësoi këtë pjesë në bashkëpunim me Institutin e Studimeve për Krimet dhe Pasojat e Komunizmit. Aktoria e mirënjohur Raimonda Bulku u shpreh rreth emocioneve të kësaj shfaqje për televizionin Adrianet. Duke qenë amfiteatër, jam emocionuar. Dua që tingëlloj bukur ashtu siç e kemi pasur, bukur, fuqishëm për dhënë mesazhin tonë me këtë shfaqje, që nuk duhet harojmë ato vuajtje që kanë qënë të jashtëzakonshme, si një holokaust që komunizmi a bëri popullit vetë, nuk në e bëri Hitleri, për fatë keqë, dhe ka funksionuar mirë. Njerëzit që vinë, sidomos rinia, është impresionuese. Nuk mërzitem për kundra, janë me shumë lotë dhe në tonë faleminderit. Për mua, kjo është e mesazhi më i bukur që bën teatri nga njerë. Tu është një ndërturje, teatri, dokumentari, me insertet që kemi, ndodhi që të regojmë janë edhe rëfëmise dhe në vetën e parë, që kryon dhe emocionin, është pak i rëndë emocioni, si për ne, si për ata që në shojnë, por ata që në shojnë, me sytë me lotë për në thonë falimderit.